Si luftove për me më dhe Të rimi ma dhe legendar Gjithë një luft ke qeni par Gjithë një luft par i ke pri Oh, në në flamurin ku që zi Skender Belmor po lufton Si rufene luftul shu Për me më dhe a i tu luftu Kërkun venin slan latratorit Oh, se luftoj zemra shqiptarit Gjithë një një lupari të i pri Po dërsullet si gjylja topit Lavdi qov gjergj kastriotit Dhe se vdish këtë një miral E kon zemër gjdo shqiptar Pse ka lunë mërë 500 vjet E emritin histori vet Ti opin fjallë në Skënderbev Na shqiptare e tek ti dhev Ton do të vdesim o për me më dhe, Na do të vdesim o plaka i ri, O për flamurin o, E për kuqe zi.